Ta shkojmë pak të një reportazh. Ta kshirim një reportazh. Është një reportazh e cila biznesi I prek karrices, Coiffcurkarricaj I bën 10 vjet dashur teleshikues. Në Niedergosgen, Arau edhe Vettingen. Niedergosgen, Arau, Vettingen, tre salonet Coiffcurkarricaj kanë jubileum. Jubileum. Yes. 10 vjetorin. Shkojmë pak të trokasim, të bëjmë vizitë, të jurojmë suksese, të bëjmë gëzuar, shikoni pak salonet, edhe gjithë shqiptarët mund të shkoni të atyre kantoneve, të qyteteve, të ndreshni frizurën, mjekrën gjitha tek Coiffcurkarricaj. Pa pa! Hey, Albaner, ju përshëndes gjithve, ju thash që do vim të Coiffcurkarricaj këtu në Niedergosgen, kanton Solothurn. Niedergosgen, kanton Solothurn. Në fakt jam shumë I gëzuar për sukseset e shqiptarëve. Më është lajmëruar prej Karricaj, Coiffcurkarricaj, që ka 10 vjetorin e salonit ti, e tre saloneve ti. Edhe sot kam ardhur për të nxjerrë në FolShqip Show. Unë ndiem krenar për suksese, sepse është mirë kur ne shqiptarët përparojmë, hecim, hapim firma, e shtojmë punën, e rrisim punën. Për shembull, si Coiffcurkarricaj, një frizer, por ka 10 punëtor këtu në Zvicër, edhe ka sukses, edhe po vazhdon puna mirë, ka mysteri jo vetëm shqiptar, por I ka dhe të huaj, dhe kam pas dëshirë që të jem të ky suksesi prekes, ta prezantoj të shqiptarët e FolShqip Show, të shikuesit e FolShqip Show, edhe pse jo të mos vinë të gjithë shqiptarët e këtyre lagjeve, të këtyre adresave, të këtyre kantoneve të jenë pjesë e Coiffcurkarricaj, sepse kam dëgjuar fjalë mira dhe bën një punë të mirë. Kështu që sot kam ndarë pak kohë, kam ardhur, siç ju thash, për të vizituar Coiffcurkarricaj për 10 vjetorin e hapjes së sallonit të parë. Kam pas shumë dëshirë, kam shumë dëshirë, por jo vetëm te Coiffcurkarricaj, te çdo biznes shqiptar, te çdo sukses I shqiptarëve, duke u lajmëruar se pa u lajmëruar nuk mund t'ju gjejmë dot, duke u lajmëruar në numrin e telefonit tonë që nxjerrni vazhdimisht në emision, ne mund vim të jemi pjesë e juaja për sukseset tuaja. FolShqip Show gjithmonë është promovues I sukseseve të shqiptarëve të diasporës. Hajde të vazhdojmë sot në festën e Coiffcurkarricaj këtu në kanton Solothurn. Apo. Si je? Mirë. Si kalove? Mirë. O vlove? Apo. Je të punu? Po, po të punu. Dhe më thonë, nuk mundemi me të ndërprej pak, apo jenë punë? Po, mund. Ja, përderi sa jenë punë prek, vazhdoj e punën edhe po flasim një kosisht. Okay, sepse mështëria nuk do me ditë. Mështëria kërkon punën edhe respektin. Sidomos si janë këto, po dalë këtu. Prek, spari du me të uru suksese, urime dhe 10 vjetori I salonit Coiffcurkarricaj. Faleminderit. Inshallah me suksese gjithmonë. Faleminderit. Pa ta dëshirë të vi ta prezantoj salonin tonë tek shqiptarët në FolShqip Show. Faleminderit. Sepse kam dëgjuar fjalë mira, kam dëgjuar që ke shumë punë, kam dëgjuar që ke shumë mishteri, jo vetëm shqiptar, por të gjitha nacitë tjera I keni si kunde këtu. Edhe thash sot përderisa e patë 10 vjetorin, pse jo, pse mos vishim edhe t'ju nxjerrim pak në FolShqip Show. Faleminderit shumë mirë. Faleminderit. Si po shkon puna? Mirë shumë. Mirë. Mirë. Atëherë, përfundo
kam dëshirë me të pyet rreth suksesit tënd. Çka po bën? Faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit. Ale po bëjmë gëzuar dhurime 10 vjetorin e sallonit tënd. Faleminderit. A ka mundësi me na tregu pak për sukseset tua këtu në Zvicër? Këtu jemi në Niedergosgen kanton Solothurn. Kanton Solothurn. Jo Aargau, po afër jo, në kufi. Afër Aargau. Okej, okay, ti ke një salon tjetër në Aargau? Kam edhe dy në Aargau. Edhe dy. Tjetër është në Vettingen. Tjetër Vettingen, edhe ajo është e Aargau. Kanton Aargau. Kanton Aargau. Po, një është në Aargau, edhe një në Vettingen. Okej. Okay. Ale gëzuar për kuafër Karricaj. Gëzuar. Një sekondë, faleminderit. Prek, në tërgo pak për sukseset tua. Kur ke filluar këtë punë, kur e ke hapur salonin e parë, kur dytin, kur tretin, sepse është sukses i shqiptarëve. Shqiptarët, pak shqiptarë ka që rinë punëtorë. Këtë shefa gati, po të visët, 90%. Qava djetë e kam lokalin e parë, në mas 6 tjetëve e kam hapë dhe lokalin e dytë. Dhe i treti? I treti është hapë në para 8 mujve. Edhe... Vazhdon puna mirë. Puna shkon mirë. Bravo, ti ke përfunduar një kurs ose një shkollë për kuafër? Po, kam kryer zanatin. E ke bërë zanatin në Kosovë apo këtu në Zvicër? Edhe në Zvicër kam bërë. Edhe fal punës. Bravo, sa punëtorë ke? Se tre sallone duan... I kam për momentin 10 punëtorë. 10 punëtorë ke? Po. Janë 100% punë? Po. I ke shqiptarë punëtorë, ti ke tuaj? Jo, kam shqiptarë, kam edhe tuaj, kam portugez, zvicran, edhe nacia tjera. Okej, okay. Edhe mishterit besoj kam një gjuhë që i ke jo edhe më shqiptar. Jo, kam nacia të ndryshme. Okej. Okay. Kam shqiptar, italian, zvicran, të gjitha nacia. E ju jeni prej? Unë jam prej Gjakova. Salonet tjera i ke... Këtu është vetëm për meshkuj, më duket. Këtu është për meshkuj, në Aarau është për femra për mashkuj. Në Aarau për femra për meshkuj. Pra do më dhëmë kemi shtëri dhe femra. Po, kam. Se kështu po më dukësh si siguritas me konë, më te për si siguritas, se kuafër prej. Po, tash fitnessin e kam shumë mëra. Oke, okay, merresh me fitness. Po, fitness, mirëma me fitness ka, po. Super. Nëse kem kuhën e lirë. Mhm. Edhe, kur je frizer. Absolutisht. A ke menduar me vazhdu prap për hapje tjera të salonave të suksesit të në Zvicër apo do me najt me tre cërë? Për momentin jam mirë me tre. Me tre? Ta shumë ma... A po hec puna mirë? Mirë shumë. A keni pas kriz në këtë loj situatet të Covidit apo leshi është rritë? Luk, duhet gjithë mirë prej. Jo dhe shumë. Unë kam pas mirë punë. Nuk është okay. Kesë, jo. Okay. Të une, jo shumë, nuk është mom shumë... Kriza. Okay. Normal, gjithë puna konë korona, ama për momentin mirë është. Bravo, sukses i madhë. Unë e komë një gjunë për salonin tënë të fjallët mira, punë të mirë dhe pranej pa ta dëshirë më ardhë me të vizitu dhe me të prezentu të shqiptarët. Mirë, por tre salonet e prej Karricaj, të kuafërës Karricaj, i ka në kanton Aargau gjitha në fakt, të treja. Vetëm kjo që e ka për pak metra e ka kanton Solothurni. E po, ofër Aarau të shtë, jo po e kape... Kanton Solothurn. Toni, të lutem nxjerr adresën, numrin e telefonit dhe Instagramin e kuafër Karricaj këtu në cep të ekranit që njerëzit ta bëjnë follow dhe ta marrin numrin, kontaktin, adresën edhe kush ka dëshirë me ardhmë u rregullu, me u punu, me u ndreç, mund të vinë te kuafër Karricaj. Pse jo? Sa e viziton Kosovën prej, ka shkon shpesh ajo, a ke kohë? Në Kosovë shkoj shpesh. Okej. Okay. Tash si vo korona, kështu shkoj çdo muaj. Çdo muaj tash për korona? Jo, vetëm tash për momentin se o korona s'kam shku. A tash s'ke shku, se për normal shkon një herë në muaj. Normal çdo muaj. Shne shpesh? Po, të di, pëlqen. Të pëlqen më shku në Kosovë. Okej. Okay. Pëlqen më shumë në Kosovë. Bukur shumë. A ke mendu me hapa atje në ose e armja jote prej, këse tash kom dëshirë me ditë, a ka me qenë në Zvicër gjithmonë, do mu plak në Zvicër, do me lujtë dominon në Zvicër, apo do mu këtë me lujtë në Gjakovi? Për momentin në Zvicër, tash i kam edhe biznise këtu, për momentin në Kosovë, jo, se dijetë, ma vonë, nëse bëhet ma mirë si është tash, po, okay. Për momentin kam këtu biznise, biznise të janë të jetës mirë, po si dijetë. Bravo! Ka mundësi. Bravo! Një gëzuar për kuafër Karricaj. Gëzuar. Mund të futeni në Instagram, si e ke Instagramin e... Coiffcurkarricaj. Coiffcurkarricaj, mund të bëni follow në Instagram dhe shikoni punën e Coiffcurkarricaj, se shfarë punë bënë. Regulloni edhe mjekra, regulloni edhe... Mjekra. Po? Po, kultura mjekra.
flokë, të gjitha shkallë. Flokët të i qethni, lueni... Po, ngjyrosje, të gjitha. Boni stila, gjona, ngjyrosje... Të gjitha. Oke, okay, ruajtje... Po. Edhe ruajtje në boni. Të gjitha i boni. Sepse ka njerë që përtojnë mu rujt vetë, o... Po, jo, kem shumë klienta, kem shumë klienta, ata që ruen, që i bojmë të kultura që ashtë se është moda, style, i bojmë të gjitha. Bravo, shumë bukur. Punëtorët më tepër the e ke edhe të ndërthurur, ke shqiptar, ke portugez, the po, e ke. Kam zviceran portugez, kjo është portugez. Këta dy janë shqiptar, na ka lokala të tjerë, kam edhe të tjera nacia. Kam dëshirë me i pyet pak edhe punëtorët e tu nëse janë dakordit se si po i shkon puna këtu në Coiffcurkarricaj. Po, s'ka problem. Që kjo është shqiptar apo portugez? Kjo është portugez. Portugez. Ti flas pak gjermanisht, po s'di gjermanisht mirë, na edhe pak kam mund të. Ti e bën me përzet, edhe ky po shqiptar. Edhe ky shqiptar, o, ti je gjithmonë i rregullt këtu tek Karrice? Jo, për jo vi ka një herë më pret flukt këtu. Çfarë u bën flukëve ti që tritën kaq shpesh? Jo, për jo. Onash duhet më pre burse s'dalin mirë. Onash më pre s'dalin mirë. Hello, Krici Vol, all is good? Krici, ku e çau? Good by Coiffcurkarricaj. Super, perfekt. U shafsh 100%? 100%, genau. Bisht su frida, mother? Perfekt. Ah, i hrede gut dyqë, dhe? I hrede gut dyqë, e provova gjermanisht edhe fola... A, dina me ka pak shqip. Fola shumë, dinë shqipa? Po. Shprek su albanisht, dhe? Po. Vas? A je mirë? Tjetër? Mirë, faleminderit. Do po ta në kafe që? Oh, no. Shikon sepse gjuha shqiptare është bo në trend, tash, i na bo të modës në shqiptarët. Krejtë nacionalitetet, po na flasin gjuhën Shqipe. Si po shkon puna këtu te Coiffcurkarricaj? Mirë, shumë mirë, deri tash është në rregull, super. A je i gëzuar me punën? Shumë i klasë, unë jam... A e ke shefin e mirë? Shefin e kam shumë të mirë, jam këtu që 4 vite, kalojmë shumë mirë, mishterit janë shumë të mirë, punojmë që shtu ka pak. Ta pysim që da është mishteri e mirë ajo, e mishteri e mirë ajo? Tash pëllo këtë profin këtu me vendosë e mi mirë ajo, nashta pak që s'ka edhe me flok, po, që e dole knosën. Edhe ty të rritet leshi njerë një aut apo moral? Ja, dhe vi njerë në dy aut, vi, se vi pikantonit Lucernit, vi ekstra këtu të Coiffcurkarricaj. Pa, i Lucerni vim tu? Pa. Halal. Pa, tash... Puna e mirë, apo jo? Puna e boj mirë që ta, edhe mirë, edhe muhabeti këtu po shkojnë mirë. Okej, se ju të frizerat qatë loj muhabeti bosh normasht? Qashtu është. Maraklit vinë të frizerat me bojnë muhabet? Qashtu. Okej, super. Shkojmë të tjetëri këtu. Ta pyesim se çka i bjond, i djal bjond, i ka hita i cili do të Kosovës je. Isuarekës. Isuarekës. Si shkon puna në Coiffcurkarricaj? Shumë mirë, faleminderit. Je i gëzuar? Shumë. Punon 100%? Po 100%, qeni vjet. Tu jam me shefin shumë mirë çojna. Me mishderi. Kret në rregull. Mishderia që po rregullon dashje shqiptar apo i huaj? Shqiptar. Shqiptar. Hey, si je? Mirë. Si po kalon? Mirë. Ty sa herë një javë të asën, dy javë asën, tre javë? Zdo dy javë vi. Zdo dy javë. Okej, okay, për mbjellin që ose ke nevoj, o zonë klinik t'je njef, o zonë her klinik që kemi në Prishtinë. Kur dush me mbjell, me i bo ma shumë, me qitë punë ma shumë Coiffcurkarricaj. Të Coiffcurkarricaj për prejnë sa smirë se nuk e tullet, nuk tis. Nuk e tullet, a? Ja. Kjo kohë t'ka kufizu, se normal ke vazhdon programi për sot, ke për t'patur tjerë vizitorë sot normal, në 10 vjetorin, do kesh një fest sonte. Po, deri në ora 5 e kem hapër, kam vizitorë mas dite a 5 tjerë, po përshka kërodës, nuk i mujtë gjithë mi bo se puna kontrolës mi se 15 vjetë nuk këtëzojmë. Të kuptoj, absolutisht. A mas dite besoj vinë tash meren këtë tjerë. Fillojnë marë meren. Okej. Shumë bukur, unë e turoj suksese. A është vështirë mi mbajtë, sinqerisht, punëtorët, me i shiku, me i rrugullu? është shumë e vështirë, po... Ta shumë si e këtë punë e duhe, e baj me zemë, me shef, e kam pasion. Edhe kështu si shkojnë mirë atë. Me financa, me gjona, ke tamam firmë, je GmbH, ajnë se si shkojnë kjo? I kam GmbH. GmbH firmë? Bravo, sukses. I kam gjitha. Okej. Saloni i dytë bashkë me prekët. Ja ku është i dytë. Lutem kamera kthej këtu. Ndodhemi fix prek ku?
Këtu është në Arau. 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 Fiks në qytetin e Araut. Qytet, jemi në qytetin e Araut, ta shohim nga afër edhe sallonin numër 2 që Coiffcurkarricaj e ka hapur. Ha le të lutem na pri I zotit shtëpis. Komit mirë. Halo, më dënant. Sali, sali, halo, alles klar. Ky është salloni I dytë. Ja shikojmë pak se sa salloni I bukur. Ja pas ka vlejt marrë dhe ty me nëzirë prej, ha? Sallon shumë I mirë. Po. Apo erdhe, ha? Direkt, po. Salloni numër 2 I Coiffcurkarricaj në qytetin, fiks në qytetin e... Arau. Arau. Bravo. Afër me Denov. Shqiptar I kem duket në shteri. Ky djali shqiptar po, më duket, ha? Djali shqiptar. Po, shqiptar. Ti vetëm te Coiffcurkarricaj? Po, veç te ky. Pse? Se I pren shumë fenomenal, flet. Fenomenal? Fenomenal. Bravo. Unë edhe ti bëjmë bëmë prej aeroplanit gjemi në shqiptar. Po, gjithashtu. Ti Coiffcurkarricaj kunde I regullt? Po, po, veç, veç, po. Shumë veç, edhe shumë veç, mi knaqën, shumë mirë prej. A I ma që dënajt diçka? Jo. Dikaj? Kosovës. Kosovës? Kosovës. Oke. Okay. Bishë sfridim, o dërën kua për kërritë? Bishë jetë sfridim, donë ke jetë këtë që atë jubilium im një dërgëshke, unë ikë bëjët si mora o kështëllë. Bishë si bëjimër sfridim, unë dëshefë tolë, netë, kërritë, këmi tojshë. Ja. Super. Pse në kua për kërritë? Se shumë mirë I prej flok, vava I perfekcionist është. Ashtë profesionist? Po, po. Nuk ndron? Ko? Sa herë në muaj të vjen te? Po se t'kam kovi, dy herë në muaj, minimum. Si ka lovë herë? Bukur, faleminderit. Më vjen mirë. Atëherë, ju punoni në Coiffcurkarricaj si frizer? Po, ashtu, vërtet. Je gëzuar, shkon puna mirë? Absolut, shumë mirë, shumë bukur. E bëj profesionin me gjithë zemër, edhe kështu që gjithë shka është në rregull. Pra, ky është salloni që vinë edhe femra dhe meshkuj? Po, e vërtet, një bëj gjithë gjithë. Je 100% punë? Po, 100%. Puna mbarë? Faleminderit. Puna mbarë, ja, janë të gëzuar mështërit, janë të gëzuar punëtorët, që dhe po punojnë pa asnjë problem. Gërëdhëm të saloni nëmër 3, vetin gen bashkë me Coiffcurkarricaj, Coiffcurkarricaj. Ta shikojmë pak edhe adresa, ma shkruaj këtu, Tony Productions. Tony Productions të tua shumë, ha? Je shumë djali mirë, je shumë kameramani mirë, edhe bën punën shumë të mirë, edhe je shumë I zoti. A jemi në rregull Tony Productions? Të tua. Ta shikojmë pak salonin tjetër të Coiffcurkarricaj. A është këtu? Ja, ku është. Ja, ku është. Coiffcurkarricaj. Prek, të shofim pak salonin, a mund të futemi? Po. Futur për para nesh, lutem kamra, edhe merë ambientin për përënda, hajre me mua. Futur. Shikoni, saloni numër 3 në Vettingen këto bashkë me jemi ne bardh afër kasës. Këtu te kasa bashkë me prekën. Ky kur është hapur ky salon? Ky hap para 6 viteve.
Para 6 viteve. A ky është domethënë që është hapur para 6, kurse ai tjetri që ishim në Arau është para 8 muajve. Para 8 muajve, bravo, shumë bukur. Edhe këtu besoj ka shumë shqiptar, lagje banuar për shqiptarëve. Ka klienta ndryshëm, jo vetëm shqiptar. Kina shqiptar, kina nacia të tjera, të gjitha naciat. Edhe punëtorët këtu i ke të ndryshëm? Po, po kanë ndryshëm, bravo. Për momentin janë vetëm këta dy shqiptar. Adresa këtu është? Këtu është Landstrasse 28, Vettingen. Landstrasse 28, Vettingen. Dëgjova që do ta zgjerosh këtë salon, do me bë më të madh? Po tash besoj, nashta e baj edhe të femër të mashi. Në ato anën tjetër është një lokal tash i lirë për momentin. Mm-hmm. Jem të full me... Tu momentalisht është vetëm për meshkuj? Për momentin, në vetëm për mashki. Okej. Okay. Po. Për momentin, a vetëm për mashki? Këtë? Për mashkuj. Për mashkuj. Ja, ku një klient dhe përfundoj qefjen. Ta pysë është i knaqur. Rëth punës dhe rëth shmimit. Shumimi është në rregull. Këto një rregullisht vitë, po thonë, amo jam edhe për rrethinës. Mm-hmm. Nuk ndron asnjë herë? Jo. E përse? Sepse i kam domethënë dy persona këto besimit, si në çdo vend që shkoj, domethënë aty kur një është mirë, i besojmë atij njerëz. Bravo, dhe mirë. Faleminderit, shumë respekt. Gjithë të mirat. Faleminderit. Ti punon këtu? Po. Si po ndihesh? Mirë, mirë, shumë. Shkon puna mirë? Po, mirë. Je i kënaqur? Po, shumë i kënaqur. Këto në Zvicër jam që në vit e gjys. Mhm. Këto po punoj që në vit e 3 muaj me prekë. Paska bo letra çatja? Po. Po, në vit e gjys, a? Po. Pa mirë në Zvicër nuk ke nevojë me ditë gjuhën. Mjafton të jesh shqiptar dhe gjen punën, sepse kemi shqiptar këtu që kanë bizneset e veta na gjen punën. Bravo, ta ka lecu pak punën kjo? Po, po shumë ma ka lecu. Shumë mirë. Ke fillu me mësu apo jo? Po, po. Po kur të mësër gjurën, dhe me ikë prej Coiffcurkarricaj apo të me nanek? Zbësaj, zbësaj. Ja. Se më vëse, ikë pasaj, thu, jo, jo, du... Në momentin, në qati menimi jam. Okej, okay, bukur shumë. Ja, ta pjes pak një klient këtu që është i ullur, është... Si po ndjesh? Mirë. Vjen rregullisht tek Coiffcurkarricaj? Mirë njo. Po çfarë bën mirë njo do? Vite të zak, po shumë. Qef. A, ke të zak? Të zak, po. E bën shumë mirë, jo vishonë, por shumë shumë si vin ton. Për dënë shtash personëve të ngjerën kanë të ndargau më fort. Më fort. Faleminderit. E ku je? Si ndihesh kur klienta tu flasin kështu? Shumë mirë, shumë mirë, vjen shumë mirë. Kam kënaqur shumë. Shumë. Bukur shumë. Vjen mirë. Okej. Edhe unë gëzohem që ti ndihesh mirë, klientët ndihen mirë, puna mbar ju qoftë gjithëve. Kalofshi mirë gjithat mirat. Ne po dalim për jashtë me shefin e Coiffcurkarricaj, edhe të përshëndetemi me shikuesit e FolShqip Show. Sa mirë kur klientët janë kënaqur, dje i kënaqur, puna e të mirë. Jam shumë i gëzuar që ka sukses e shqiptarëve në Zvicër. Jepë një mesazh i dashur për të motivuar shumë shqiptar të rinj që punojnë në Zvicër në diasporë, edhe ju apesh një motiv edhe një mesazh përshëndetës të gjithë shqiptarëve, se janë miliona shqiptarë që na ndjekin gjithë botën. Besoj ti e din që kemi shikueshmëri të madhe. Azu, më i falenderoj të gjithë shqiptarët kudo që janë. Janë të mirë se ardhën në lokalin tonë. Dhe i them të gjithë shqiptarëve se vetëm me punë mundi të arritni, mos ndalni, edhe një qëllim që e kanë, vetëm me punë mund të arrisin. Mos e shikoni prekën me tatuazhe me gjuna, sepse vërtet që ka shumë djali mirë. Edhe pika djalit koka, sinqerisht koka djali mirë. Kështu që heq shqiptarët e kësaj zone mund vinë në Coiffcurkarricaj edhe këtu, në këtë adresë të poshtë. Faleminderit shumë i dashur. Faleminderit. Shumë urime, gjithat mirë, të gëzuar 10 vjetorin e punës. Faleminderit Altin, falenderoj për vizitën që na keni bënë në lokalin tonë. Absolutisht me klasinë më të madhe. Shumë faleminderit. Kthehemi te studio.